Gjendja e komunikacionit në afërsi të disa shkollave në Ferizaj, veçanërisht në Jeronim Derata, po vështirësohet për shkak të veturave që sillin fëmijët në shkollë në orare të ndryshme. Gjendje kjo që rrjedhimisht përbën një rrezik për sigurinë e nxënësve. Lidhur me këtë, drejtori i arsimit Afrim Labjani ka thënë se kjo situatë nuk mund të zgjidhet lehtësisht, pasi prindrit gjithmonë dëshirojnë të sillin fëmijët e tyre për shkak të ndjenjes së prindërimit. Është një problematikë e cila fatkeqësisht po na bëhet në 2-3 shkollat të qytetit për shkak të numrit të madh, por shumë e theksuar po është në shkollën Jeronim Derata, e cila është një shkollë afër qytetit, është në qendër të qytetit dhe komunikacioni mund të jetë i dendur, lëvizjet të qytetarëve janë jashtëzakonisht të shumta, kështu që në kohën e ndryrimeve të nxënësve kur nga ndryrimi para ditës lirohen nga procesi mësimor dhe pastaj fillon edhe ndryrimi pas ditës, apo edhe në kohën kur lëshohen nxënësit nga procesi mësimor, e di që dhe kemi informacion se po shkaktohet një tollëvi, e cila me të vërtetë nuk është diçka që mund të zgjidhet lehtë edhe shpejt. Në kuadrin të kësaj, ne si drejtoria e arsimit jemi munduar që të japim indikacionet e tona, informacionet e tona lidhur me ndryshimin e gjendjes. Megjithatë, akoma nuk është marrë ndërmarrë diçka konkrete, sado që më shumë i bie përgjegjësia policisë së Kosovës në këtë drejtim. Ne në bashkëpunim me policinë, por edhe me organet e shkollës, jemi munduar dhe po mundohemi të bëjmë një zgjidhje, po mundohemi të bëjmë një zgjidhje e cila do të jetë më pak e vështirësueshme, sepse nuk mendoj se mund të eliminohet krejtësisht kur e dim që prindrit kryesisht kanë dëshirë apo nga ndjenja e prindrimit gjithmonë insistojnë që fëmijën ose ta dërgojnë në shkollë ose edhe ta marrin nga shkolla. Është menduar që të bëhet një hapësirë mbrapa shkollës përballë spitalit rajonal të Ferizajt, kjo pasi edhe kjo rrugë bllokohet në kohën e nisjes a përfundimit të mësimet. Kemi marrë një iniciativë së bashku me Këshillin Drejtues të shkollës Jeronim Derata, ku do të bëjmë do të shqyrtojmë mundësinë e krijimit të një hapësire mbrapa shkollës zecës gjithsesi nga ana e spitalit rajonal të Ferizajt, në mënyrë që të krijojmë një hapësirë pak më të madhe për shkak që lëvizjet e prindërit të jenë sa më pak penguese, qoftë për banorët, qoftë për qytetarët, qoftë për veturat, po qoftë edhe për vetë nxënësit. Në kuadër të kësaj na po besoj se rregullimi i kësaj çështje do të jetë shumë më pak e rrezikshme edhe për fëmijët, të cilët vet ata i bartin prindit nga shkolla në shtëpi dhe nga shtëpia në shkollë. Kërkojmë që të jenë më të përgjegjshëm edhe prindin këtë rast, edhe mos të krijojnë të llovina të panevojshme të momenteve të caktuara. Sipas policisë së Kosovës, policia patrullon në kohë të ndërrimeve mësimore dhe përkujdeset për funksionimin e rrugës, por edhe më të vështirë komunikacionin e ka bërë bllokimi i rrugës për shkak të punimeve tek nën kalime. Policia në orët e hershme të mëngjesit patrullon dhe bën pika kontrolli në afërsi të shkollave. Pikërisht edhe këtu ku jemi sot përballë shkollës Jeronim Derata, është një komunikacion i vështirësuar për shkak të punimeve në rrugë, por edhe të frekuentimit të madh të shtetarëve në autobuseve duke i sjellur fëmijët e tyre në shkolla. Policia do të bënë përpjekje të vazhdueshme që mos kemi këto vështirësi në komunikacion dhe këto orë të ndryrimit apo të vijimit të nxënësve në shkolla, policia e monitoron dhe mbikëqyr komunikacionin, siç i kemi edhe sot tani këtu prapanisht. Përveç shkollës Jeronim Derata, edhe shkolla Vezir Jashari ka të njëjtin problem.